Ky mund të quhet viti i arti i Misrit në sektorin e bujqësisë. Ndryshe nga çdo kultur tjetër që u dëmtua nga lagështia, fushat me misër kanë prodhim të mbar. Konstadin Hajkola, profesues i qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore, institucion ky në varësi të Ministrisë së Bujqësisë, tha se këtë vit në rang vendi janë mbjell 60.000 hektar me misër, duke sjell një prodhim prej 430 deri në 450.000 tonë. Do shta mund tjetë viti i parë që Shqipëria mund t'i plotsoj nevojët e veta për misrin kokër. Me rendimentet që aktualisht janë në parcela, ne mund të arrim të 430 dhe në 450.000 tonë. Si përfaqet janë rritë kryesisht në qarqën e Korçës, të Gjirokastrës, të Shkodrës dhe Lezhës. Edhe pse plotsohet kërkesa e tregut me prodhimin vendas, sërisht importi nga Serbia dëmton fermerët shqiptarë. Kjo pasi në magazinat e Serbisë dhe shteteve të tjera ka prodhim stok që shitet me çmimin nën kosto. Pularit ose komplekset blektorale preferojnë misër të ardhur nga importi që është më lirë kryesisht nga Serbia, por harrojnë që ai lloj misri ka një nivel proteinik shumë të ulët, rreth 7% në raport me misrin e vendit që është 9.5 deri në 10% protein. Kjo ka ndodhur edhe për efekt të luftës që aktualisht zhvillohet mes Rusisë dhe Ukrainës, gjë që ka rrit rezervat në disa shtete kufi me Ukrainën, një sasi e madhe e misrit ka mbet në treg e pashitur. Kjo shitet edhe nën kosto, edhe në ato shtete ku importohet, fatkeqësisht prishin edhe tregun tonë. Aktualisht, misri i bardhë për buk shitet me shumicë 53-55 lek për kilogram, ndërsa misri për blektorin me 32-34 lek për kilogram. Por eksperti i bujqësisë parashikon rritjen e çmimit të misrit shqiptar deri në fund të dhjetorit. Por besoj me kalimin e muajve, misri do të kërkohet në treg sepse blektoria është konsumatore e madhe e misrit. Si e till, unë besoj që nga fundi i vitit gjatë dimrit, çmimi do të rritet minimumi 20%. Normalisht, por fermeri ku ta mbajnë misrin? Kjo është arsyeja, sepse ne nuk jemi të përgatitur të ruajmë prodhimin. Ne duam direkt nga ara ta marrin grumullusi. Dhe grumullusi tashi luan pak me çmimet dhe me koston e prodhimit. Përfaqësuesi i qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore bëri deklaratën në Maliq, ku po testohen hibride të ndryshme të kulturës së misrit. Kjo është një parcelë eksperimentale, por duhet theksuar se në të gjithë fushën e Maliqit, fermerët kanë kultivuar rreth 3.000 hektar me misër.